Për prokurorinë e Shkodrës, fajtor për vdekjen e 5 të rinjve në degëzimin Shkodër-Vau Ideas, është shoferi i kamionit. Akuza ka çuar për gjykim dosjen ndaj prend drecës, i cili drejtonte kamionin me targa të Pukës që u përplas me BMW-n me të cilin udhtonin të rinjt. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të 22 tetorit 2013 në rreth rrotullimin e Kryebushatit. Si pasoj, humbën jetën më njëherë 4 adoleshentë, Rael Vdyli, 17 vjeç, Gjenia Namali, Ledjo Pirani, Orlen Meqe, të tre 18 vjeç, kurse drejtuesi i mjetit BMW, Osman Merja, 18 vjeç, ndroi jetë në spital disa orë më pas. Drejtuesi i kamionit Preng Ndreca, 43 vjeç, i cili u arrestua më njëherë nga policia e Shkodrës, akuzohet për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor, me pasoj vdekjen e 5 vetëve. Ekspertiza e kërkuar prej prokurorisë së Shkodrës në kuadër të procedimit penal ka arritur në konkluzionin se shkak kryesor janë shkeljet e rregullave të qarkullimit nga ana e drejtuesit të automjetit tip kamion i markës MAN me targa të Pukës.